Kryqi i kuq në Kosovë ka evidentuar 17.000 familje që nuk kanë strehim adekuat dhe të cilat janë në gjendje të rëndë ekonomike. Koordinatorja për mirëqenje sociale në kryqin i kuq, Antigona Sopjani ka thënë për Tribuna Channel se kryqi i kuq mundohë t'i përkra familjet në gjendje të rëndë sociale, varsish donacioneve dhe mundësive që kanë Sopjani thot se numri të madhë të familjeve që nuk kanë strehim, ju kanë bashkuar edhe disa familje, të cilat së fundi kanë migruar në vendet evropiane e të cilat janë këthyër në Kosovë. Ajo thot se këto familje tani nuk kanë strehim pasi që kur migruan, shitën shtëpit apo pronat e tyre. Si që dim pravalja e fundit e migrimit cila, cili ka ndodhë fund vitin e 2014 dhe fillimin e vitin 2015, ka shkaktu një kriz edhe më të tjelë ekonomike, tek sidomos tek personat të cilët kanë shitur shtëpitë tyre në Kosovë dhe ato varrai kanë shfrytzuar për të migruar jashtë, por fatkeqësisht do të thotë nuk kanë arritur qëllimin që ata kanë ndeshur dhe janë kthyer përsëri. Mirë po, do të thotë fatkeqësia më madhe është se ata pas kthimit nuk kanë pasur ku të strehohen. Ka raste do të thotë shumëta, nuk kemi numër të saktë se sa janë, që të themi me shifra, mirë po ka raste shumëta të cilat kemi hasur në terren që familjet tani pas kthimit janë përballë me mungesë strehimit. Ajo shtoj se familje që qëndrojnë së paku një vetë jashtë Kosovës i plotsojnë kriteret bazë për të përfituar ndimë sociale, por në rastet ekstreme ajo thotë se kam bërë për jashtime. Në anën tjetër Ministri i Punës dhe Mirqenje Sociale, Arbana Brashi ka thënë për Tribuna Channel se për ndime në këtyre familjeve është përgjegjëse Ministri e Planifikimit Hapsinor. Ministria Amjedisit dhe Planifikimit Hapsinor ka bërë një studim fizibiliteti dhe ka identifikuar koston rrëthë 10 milion euro, si dhe kanë mandat nga qeveria Kosovës të merën më këtë qështje. Kurse zyrtari i lartë për informim në Ministrin e Planifikimit Hapsinor ka thënë se nuk janë kompetent për këtë qështje. Ju lutëm për pëtjet e parashtruara drejto o diku tjetër, sepse tek nje nuk ka diçka të tile as mandate, por ajë që ju ka thënë, letë ju të regëndo një dëshmi. Kryqi i kush thotë se nuk kanë mundësit ju ofrojnë shumë ndim familjeve që nuk kanë strehim, sepse as njëherë nuk kanë pasur ofert nga institucionet që të jenë bartës të projekteve për ndërtimin e shtëpive të familjeve në nevoj.